Koleg, çështjet që po diskutojmë janë shumë të rëndësishme, vetëm të fokusohemi tek çështjet e rendit të ditës, sepse ne mund të vazhdojmë pa diskutim, keni gjithë drejtën tuaj, por thjesht po ju kërkoj që të jemi më të fokusuar. Zoti Petro Koçi ka fjalën për pyetje dhe më pas Faleminderit zonja kryetare, e nderuar ministre. Besoj se pyetja ime do jetë brenda kuadrit të projekt ligjit që ka ardhur, sepse praktikisht kishte pyetje që në fakt do të mund të ishin pjesë e një dëgjese për bujqësinë dhe blegtorinë përgjithësi. Tani projekt ligji që keni sjell, rregulloria, sepse më that rregullore për këto dokumenta që vijnë nga Bashkimi Evropian, jo direktivë, është rregullore. Çfarë parashikon lidhur me përdorimin e mundshëm të injeksioneve hormonale të baktit, sidomos ato trashat, që sjellin atë rritjen e përshpejtuar të masës, po themi, muskulare të këtyre kafshëve. Sepse në publik ka një lloj shqetësimi lidhur me përdorimin e tyre që cënon shumë, po themi, cilësinë e produkteve blegtorale, që pasaj rrezikon edhe shëndetin e njerëzve dhe përdorusve të këtij produkti blegtoral. Faleminderit. Mirë, faleminderit, zonja Denaj. Po. Faleminderit, zoti deputet. Në ndryshimet e këtij që paraqiten sot, kjo nuk është e përcaktuar, sepse në ligjin 10465 është e përcaktuar sakt që këto lëndë ndalohen të përdoren në kafshët e prodhimit edhe për qumësht edhe për mish. Kështu që nuk është pjesë e këtyre ndryshimeve dhe është ka dhe sankcione për ata që përdorin këto produkte.